Përshëndetje. Mirë se erdhe në kanalin Rritu Financiarisht. Këtu flasim thjesht për mënyra reale që të ndihmojnë të kuptosh më mirë paratë, të jetosh me më pak stres financiar dhe të ndërtosh siguri për veten dhe familjen tënde. Poshtë në përshkrim do të gjesh një link ku mund të shikosh si investoj vetë në mënyrë të sigurt dhe afatgjallë. Por mbaje mend, asnjëherë mos merr vendime për investime vetëm nga ajo që dëgjon në internet. Këshillohu gjithmonë me një ekspert financiar. Sepse çdo situatë është ndryshe dhe përgjegjësia është gjithmonë personale. Tani, le të flasim për një temë që ndoshta shumë prej nesh e kanë përjetuar nga afër, borxhin. Borxhi është një nga ato fjalë që sjell menjëherë ndjesi presioni. Por e vërteta është se jo çdo borxh është i keq. Ka borxhe që mund të ndihmojnë të rritesh financiarisht dhe ka borxhe që mund të fundosin për vite me radhë. Sot do flasim për si të shmangësh borxhin e keq dhe si të përdorësh paratë në mënyrë të zgjuar që të mos biesh kurrë në kurthin e tij. Le ta themi që në fillim, borxhi i keq nuk është vetëm një shifër në fletën e bankës. Është një zakon, një mënyrë jetese, një mendësi që të bën të jetosh për të paguar, jo për të jetuar. Dhe fatkeqësisht, shumë njerëz bien në të pa e kuptuar. Shumë herë, borxhi i keq fillon nga dëshira për të pasur pak më shumë tani. Një telefon i ri. Një makinë që duket më e mirë. Një blerje që në moment duket si shpërblim, por në realitet është një hap drejt stresit. Në fillim duket e vogël, një këst i lehtë për t'u paguar. Por me kalimin e kohës bëhet barë. Dhe çdo muaj, një pjesë e pagës tënde shkon diku tjetër, jo për të ardhmen tënde, por për të shlyer të shkuarën. E di si ndodh? Një muaj nuk e ndjen. Të dytin fillon e shtrëngon rripin. Të tretin kupton që s'mund të kursesh asgjë. Dhe pas pak muajsh, të gjithë energjinë që kishe për të përmirësuar jetën, e shpenzon duke u përpjekur të dalësh në zero. Prandaj, gjëja më e rëndësishme është të njohësh shenjat e borxhit të keq, përpara se të bëhet problem. Shenja e parë është kur merr diçka që nuk ke mundësi ta blesh nëse s'do të kishe kredi. Nëse diçka mund ta përballosh vetëm me hua, ajo është shenjë që ende nuk është koha për ta pasur. Në vend që të marrësh kredi për diçka që humbet vlerë, puno për të ndërtuar kursime që rriten me kohën. Shenja e dytë është kur fillon të jetosh me pagesat mujore si pjesë normale e jetës. E po, e paguaj këtë këst tani, pastaj do shoh. Ky është mentaliteti që mban njerëzit gjithmonë të lodhur financiarisht. Sepse kur je gjithmonë duke paguar, nuk ke kurrë ndjesinë që paratë janë të tua. Ti punon, por për të tjerët. Dhe kjo është arsyeja pse shumë njerëz ndihen të varfër edhe pse kanë punë të mirë. Shenja e tretë është kur justifikon borxhin me fjalinë, e meritoj. Po, e meriton të jetosh mirë. Por të jetosh mirë nuk do të thotë të jetosh mbi mundësitë e tua. Çdo e meritoj që të çon në stres financiar, në fund të merr më shumë se sa të jep. Sepse nuk ka asgjë të këndshme në ndjesinë që çdo muaj duhet të paguash diçka për një gëzim që ka kaluar. Borxhi i keq është si një rër që tërheq poshtë ngadalë. Nuk e ndjen në fillim, por kur përpiqesh të lëvizësh, të mbërthen më fort. Ndaj, mënyra më e mirë për ta shmangur është të mos hysh në të kollë. Tani le të flasim për një dallim shumë të rëndësishëm, borxhi i keq dhe borxhi i mirë. Borxhi i keq është çdo gjë që merr për konsum, gjëra që humbasin vlerë me kalimin e kohës. Telefon, makina, veshje, pushime që paguhen me kartë krediti. Të gjitha këto janë borxhe që të marrin para, jo që të sjellin. Borxhi i mirë, nga ana tjetër, është ai që përdor për të ndërtuar vlerë. Një kredi për të hapur një biznes. Një hua për arsimim për të fituar aftësi që do të kthejnë investimin. Ose një investim në pasuri të paluajtshme që rrit vlerën me kohën. Por edhe këtu duhet kujdes.
Edhe borxhi i mirë mund të bëhet i keq nëse e merr pa plan. Nëse merr kredi për biznes pa ditur si do ta kthej paratë, nuk është më investim, është rrezik. Prandaj çdo borxh, para se ta marrësh, pyet veten, a do më ndihmoj kjo të fitoj më shumë në të ardhmen, apo do më marr më shumë se sa më jep? Nëse përgjigjja është e dyta, është borxh i keq. Thjesht dhe qartë. Një tjetër mënyrë për të shmangur borxhin e keq është të mësosh të thuash jo. Shoqëria sot është ndërtuar për të bërë të ndihesh sikur gjithmonë të mungon diçka. Reklamat, rrjetet sociale, presioni për të pasur gjithmonë diçka të re. Por të thuash jo nuk është mungesë, është kontroll. Është zgjedhje që të jep qetësi. Në vend që të ndjekësh të tjerët, fillo të mendosh, çfarë më duhet vërtet mua? Sepse çdo jo që thua sot është një po për stabilitetin tënd nesër. Nëse ke borxhe tani, mos u ndjej fajtor. Por mos e injoro. Borxhi nuk ikën vetë. Por mund të menaxhohet, të shlyhet dhe të kthehet në një mësim. Fillon nga më e vogla. Bëj një listë me të gjitha borxhet që ke. Vendosi në radhë nga më i vogli te më i madhi. Dhe çdo muaj përpiqu të shlyesh më shumë në njërin. Kur e mbaron një, kalon tek tjetri. Ky është efekti dëbor, çdo borxh që paguan të jep motivim për të vazhduar. Nëse nuk ke borxhe, krijo një fond emergjence. Kjo është mënyra më e mirë për të mos pasur nevojë të marrësh hua kur ndodh diçka e papritur. Kur ke një fond sigurie, e di që ke ku mbështetesh dhe nuk bie në varësi të bankës. Mos harro, njerëzit e pasur nuk janë ata që nuk kanë kurrë borxhe. Janë ata që e kuptojnë si funksionon borxhi dhe e përdorin për t'u rritur, jo për t'u varur. Dhe një gjë tjetër e rëndësishme. Mos merr borxh për t'i bërë përshtypje të tjerëve. Askush nuk e mban mend sa e bukur ishte makina jote, por ti do ta ndjesh çdo muaj në këstin që paguan. Më mirë të kesh qetësi financiare se sa luks që nuk të përket. Në fund të ditës, liria financiare nuk vjen nga sa fiton, por nga sa kontrollon. Borxhi është si një zinxhir i padukshëm. Kur e këput, fillon të frymëzohesh, të kursesh, të planifikosh dhe të jetosh më lehtë. Mos harro. Borxhi nuk është armik, është pasojë. Pasojë e mënyrës si e shohim jetën, dëshirat dhe durimin. Ndaj, fillo sot me një ndryshim të vogël. Mëso të presësh. Të kursesh. Të planifikosh. Sepse çdo hap që të mban larg borxhit të keq, të çon më afër lirisë financiare. Nëse ky mesazh të ndihmoi, abonohu në Rritu Financiarisht dhe shpërndaje këtë video me dikë që ka nevojë ta dëgjojë. Sepse ndonjëherë një video e vetme mund të jetë fillimi i një jete të re financiare. Faleminderit që ishe me mua. Deri në videon tjetër. Kujdesu për paratë e tua, që një ditë ato të kujdesen për ty.